Një tjetër rrugë rurale po asfaltohet në bashkinë e Bulqisës. Bëhet fjalë për rrugën e fshatit Blas në Shupenz, ku ndodhet edhe një kompleks fetar i bektashizmës. Rruga me gjatësi 3.6 km që nis nga rruga asfaltuar në fshatin Kovashic, për banorët e zonës është një augur i mirë, e sidomos për transportin e prodhimeve bujësore drejt qendrave urbane. E kemi pas dëshirë, po që dëbohet realitet, se kemi besu. Faktikisht u bo. Kjo nuk ka një rrugë që i shërbej vetëm Blac, po i shërbej edhe Teqës, që vi njerëzit të vizitu Teqën. Kjo bën që afron tregun e mëndrave prodhimeve bujësore plektorale të fshatit me tregun e Shupenz. Mi shumë mirë, bo. Shumë mirë. Po mo dëdë pa mirë, me qenë nga varethet e dërë fshat. Se në gjo, mi mdo më qenë kënë varethet. Po bo shumë mirë për rrugën. Ana për Teqën, ana për fshatin. Nga ana tjetër, banorët shpresojnë që këto investime do të ndikojnë direkt për zhvillimin e zonës dhe rikthimin e atyre banorëve që janë larguar për të investuar në vendlindjen e tyre. Resurse ka boll sepse këtu në këtë rrugë me këtë rast me që mu dha mësia u bë thirrje banorëve të fshatit tim se mos trive që janë kurbet. Ato pa klik që kanë depozituar për vitesh, të vit të fusin këtu, ta shtojnë. Se tradita e fshatit tonë është blegtori dhe bujqësi. Vlera e investimit është 34.4 milion lekë të rinj dhe punimet pritet të mbyllen brenda fatit kohor prej një muaj ditë kalendarike.